Zonja Shaini, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndes, si jeni? Mirë, faleminderit. Si paraqitet situata sa i përket COVID-19 tek fëmijët? Keni pasur raste të shtuara? Po. E vërteta është që ditët e fundit, sidomos muajin e fundit, rastet e COVID-19 janë shtuar. Janë shtuar në masë edhe tek fëmijët. Do me thonë, si që janë shtuar në tërsisht në gjithë populatën, edhe fëmijët janë prekur, base jo aq rënd pjesa më e madhe e tyre sa gjithë populata ose personat më të rritur, po përsëri janë prekur. Ne kemi pasur raste shumë më të shumta se sa periudhën e kaluar. Cilat kanë qenë shenjat kryesore tek fëmijët? Ju pyes për këtë sepse tashmë duke qenë se janë dhe virozat në qarkullim, prindrit e kanë disi të vështirë të kuptojnë kur është një virozë dhe kur fëmija është infektuar nga COVID-19. Atëherë, nuk mund të bëjmë dot dallim. Këtë e kemi pyetur edhe ne tek, po themi ata që janë pak më të mëdhenj se ne apo profesorët tanë, mjekët nëpër spitale apo kudo, dhe është shumë e vështirë. Nuk mund të bëhet një dallim midis një viroze të thjeshtë dhe COVID-19. Shfaqjet janë totalisht të njëjta, domethënë mund të vi me një rrufë, mund të vi me një dhimbje fyti, mund të vi me koll, temperatura përgjithsisht është prezente në të gjitha rastet. Megjithatë, ka dhe raste që janë më të lehta dhe e kalojnë më lehtësisht, po nuk mund të bëhet një dallim specifik. I vetmi dallim që mund të bëhet është vetëm nëpërmjet tamponit ose nëpërmjet ekzaminimeve të tjera pastaj laboratorike ose nëpërmjet gjakut edhe këto. Ekzaminimeve të gjakut, domethënë që mund të shohim nëpërmjet analizave. Po dallim direkt gjatë një vizite është shumë e vështirë të bëhet midis COVID-19 dhe një viroze të thjeshtë sinore. Ka pasur komplikacione tek fëmijët? Gjithë kësaj kohë? E kuptoj. Në pjesën më të madhe, jo. Ka pas disa raste, sigurisht, po kanë qënë të pakta. Shqyqyrë, themi, kanë qënë të pakta, janë hospitalizuar, janë trajtuar gjithë mirë në spital, dhe përfundimet kanë qënë shumë të mira. Do me thënë, nuk kemi pasur fatmirësisht, kemi pasur përfundimet fatale të fëmijët. Çfarë ju rekomandoni përgjithsisht prindërve për të përdorur për fëmijët që kanë një rrufë, kanë një koll, kanë ose jo temperaturë, sepse ka me shfaqje të ndryshme, disa me temperaturë, disa pa temperaturë. Po. Do me thënë, shfaqjet janë totalisht si të një virozës stinore. Mund të vi, si që thamë edhe për para, me rrufën, me temperaturën, me çdo lloj situate, po të gjitha këto do të trajtojnë si pas shfaqjeve që ka. Do me thënë, në qofë se kemi shfaqje të një rrufe, do të trajtojmë rrufën. Në qofë se s'kemi temperaturë, nuk kemi pse të trajtojmë një temperaturë. Do me thënë, si mbas shfaqjes, do bëhet trajtimi. Në qofë se pasaj kemi kalime deri në broshite, apo deri në komplikacione pak më të theksuara, atëre do marrin dhe antibiotikun, antibiotikoterapi. Po gjithmonë në konsultën e mjekut, në vizitën e mjekut përkatës, sepse tamponi mund të bëhet dhe bëhet nga ISHP, po pjesa tjetër pastaj dhe ndjekja na përket ne. Do me thënë, mjeku të familjes, që kryesisht ne interesojmë dhe kemi lidhje të përditshme me familjet e prekura, sigurisht që kur marrim ne pyesim për fëmijët dhe më pas, pasi unë jam pediatre dhe interesojmë për pjesën e fëmijëve, po kjo nuk përjashton dhe pjesën e të rriturve, apo dhe mjekët e familjes që marrin për të pyetur për shëndetin e të rriturve, pyesin dhe për pjesën e fëmijëve pastaj. Por trajtimi është gjithmonë sipas simptomave të shfaqura. Në rastet nëse kemi kollën, do trajtojmë kollën, nëse kemi rrufën, do trajtojmë rrufën, do trajtojmë gjithë situatën ashtu siç na paraqitet. Kur do t'i kërkonit prindërve të paraqiten tek pediatri, tek mjeku, kur janë rastet shqetësuese që nuk duhen neglizhuar? Rasti një temperature, sigurisht është rasti që nuk duhet neglizhuar asnjëherë. Do të thonë, shfaqja e parë është temperatura. Më pas, në qovë se kemi një rrufë e cila zgjat, ose në efe në këtë rast e patirë, kola është një shfaqje tjetër, një dhimbje fyti, janë të gjitha shfaqje që duhet që të paraqitet pranë pediatrit. Po them, në një shfaqje e letë fare, që mund të trajtohet si një rrufë e thjesht, apo si një virozë e thjesht, base edhe kërkon thjesht një këshillim në përmjet telefonit. Po çdo situatë tjetër kërkon paraqitjen të mjeku, do me thëmë pediatër, apo mjek familje, klasin në përgjithsi për mjek. Mirë, doktoresha, faleminderit shumë që ishit sot me ne, ditë të mbarë.
Falenderit dhe ju uroj ditë të mbarë, shëndet dhe nuk do kemi frikë, nuk duhet panik, por duhet kujdes, kujdes maksimal, si për veten, për fëmijët, për të gjithë familjarët. Falenderit.